Propaganda e tij po bën një përpjekje të jashtëzakonshme për të nxjerr si përmarrjen me aferën gjigande ose vjedhjen e shekullit, si një aferë të zotomërtiri. Shpërndan dokumenta ku thotë se arrin gjera aty sa don të bëj kurban Niko Peleshin, se ka firmos a ju për procedurën dhe s'kam firmos unë. Edi Rama me firmën e ti rishikon buxhetin afatmesëm dhe fut në këtë rishikim djegësin e Elbasanit kontrata për cilin do të firmosej vetëm një muaj më vonë. Ka firmosur lejen e ndërtimit të djegësit të Elbasanit. Edi Rama, tani të lexojmë pak shkresën, ju pretendon ai se do të javar Niko Peleshi, do të bëj kurban Peleshi. Peleshi është, mos e diskutoni, po është Rama. Sepse Peleshi këtu ka firmos në një shkres ku thot në munges dhe me porosi. Autorizimi kryeministrit për firmën mbi dokument është përgjegjësi e plot e kryeministrit. Problemi i madhor është ka firmën e tij mbi financimin me paratë e fondit rezervë të Këshillit të Ministrave të djegësit të Elbasanit. E fundit, ose tek firma, është firma e tij fatale mbi dhënjën e bonusit prej 8 pikësh të një kompanie që se ekzistonte kund 8 muaj përpara se ajo të themelohej.